Sali Berisha është i padenjë për të hyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Departamenti i Shtetit e vlerëson të korruptuar dhe penges të demokracisë. Berisha paralajmëron padinë ndaj sekretarit Antony Blinken dhe Departamentin e Shtetit e vlerëson vegël të Edi Ramës. Kjo është trajektoria njavore mbrenda së cilës Sali Berisha ndroi anë në histori. Historia e tij politike është mbi 30 vjeçare. Ajo nisë në kohën kur po merrte fund historia e diktaturës shqiptare dhe komunizm. Në takimin e Ramizalis me intelektualit, Berisha kërkonte pluralizëm mendim, jo pluralizëm politik. Derisa zëri i popullit njoftonte për takimin e Alis me studentet para studentëve të mbledhur në protest, Berisha e falenderon dhe lartëson shefin komunist. Njohja jone madhe pa dyshim shkon së pari tek presidenti, Shaku Ramizalia. Në dhjetor të vitit 1990, themelohet Partia Demokratike. Ai bëhet kryetar i saj në shkurt të vitit 1991. Zgjedhjet e para shumë partijake mbahen po atë vit. Komunistët fitojnë shumicën e mandatit. Vetëm një vit pas, Shqipëria shkon sërish në zgjedhje. Socialistët humbin, demokratët fitojnë. Sali Berisha bëhet president i Shqipërisë. Me 1993, Burgos dhe akuzon kundërshtarin më të madh politik dhe liderin e opozitës. Por në atë kohë, nisin të marrin hollë skemat piramidale. Ato do të rrëzoheshin bashk me pushtetin e Berishës me 1997. Gjendja ishte dramatike, pasojat shumë të rënda. 3.800 të vrarë, prej tyre 360 policë. 5.000 të plagosur, 200 milion dollar dëme materiale. Rritje ekonomike shkoi në minus 7%. Shkalla inflacionit në 42. Në këto kushte, vendi shkoi në zgjedhje. Nga to, socialistët dolën me 73 mandate, bashkimi përfitore u ndal me 46 sish, nuk e pranoi rezultatin dhe bojkotoi parlamentin. Veçgusit i përshkruan zgjedhjet si të pranueshme, ndonëse në raport flitet jo pak për manipulim votash. Në janarën e vitit 2002, Sali Berisha kthehet në kuvend. Marrveshja Nano Berisha prodhon presidentin e parë konsensual që ishte Alfred Mojsiu. Në zgjedhjet e radhës, Berisha fiton sërish. Partia Demokratike merr 56 mandate në majoritar, ndërsa Partia Socialiste 42. Me ndihmën e aleatëve, Berisha ja del të bëj qeverinë. Deri me 2008, qeverisë pa ndonjë problem, por gërdeci ndryshon gjithçka. 26 të vdekur dhe qindra të plagosur. Si ndërlidhur me këtë rast, përmendet i biri Sali Berishës, Shkelzeni. Prokuroria merë në pytje edhe Fatmir Mediu, minister i mbrojtjes, me gjithë se në netime, në marveshje me Berishën a i merë pjesë në zgjedhjet e vitit 2009 dhe bëhet deputet. Për mes kësaj manovre, i shpëton drejtësisë. Në ato zgjedhje, Partia Demokratike merë 70 mandate, PS 66 dhe LSI 4. Meta ishte njeriu që vendoste dhe ai vendosi të bashkohet Berishës. E pranoi ftesën e kryetarit të koalicionit fitues, zotit Sali Berisha, për të filluar
negociatat paraprake për të realizuar me transparencë të plot programin e qeverisë së integrimit evropian. Por rrugët e tyre do të ndashin shpejt. Video skandali do ta çonte Ilir Metën para gjykatës, nga cila do të shpallej i pafajshëm. Asnjë nga gjyqtarët që e nxorën të tillë më vonë nuk do të kalonin vetin. Opozita organizon protesta. Me 21 janar, shteti vret 4 protestues. Për të kësaj, Berisha vazhdon të qeverisë deri në zgjedhjet e radhës. Humbjen e to e detyron të jap dorëheqje. Por mbetet prap deputet. Kështu që duke marrë përgjegjësitë që vërtet në takoj në një vendim të prerë kam vendosur të jap dorëheqjen nga të gjitha funksionet e mia në forumet e Partisë Demokratike. Në tre palëzirët e radhës e përjeton humbjen nga Ajusi, cikli ti, si lider, nisi në protest kundër një regjimi dhe umbyll duke qenë ajvet shtypsi i një protest. Historiku i ti me kundërshtarët është karakterizuar nga etiketime pa fund. Etiketa të cilat po i bartë tash vetë. Atë që projektoi për të tjerët, e pagoi vetë Berisha në fund.